Jules. Oh, loco. Jules. Spier-te ja. Jules. Julo. Sinan? Sinan? Aktia? Sinan? Cili Sinan e kujet? Sinan? A dhe se në mëra mjes kre që vaqen e për diskoteka, a dhe më vaqen e për si muzikë. E se ne, ditë nuk dashke më qunë më gjestë, ko e nonën pa flej, se nuk dashke më shku në salë, mjë ështu karate. Kej që ta karatezit edhe Kosovës, edhe për fasusës Shqipëris, edhe qëta bukserat. Une, po, anë të mare, po mjë me thamë, po, pi dorës e mjë ndojë, dhe qëta Liu e Luan Krasnici, qëta bukserat, që i ku mështu shumë. Po njeri ka e nonën, ka 2-3 profesione asë mbimane, adhe që shumë lodhja është. Edhe DJ, ha? Po, dhe DJ performoj dhe manjë gjitha ditë, edhe në Londra, edhe Milano, këmë performu, non-stop, po, puta. Qa ka në tre? Po, a e dinë si pak internacionali. Qa ka në tre, ka jo? Lek, lek, lek! Hadi, guzo! Oje, dhe shpa. Guzo për nëse! Oje, esko! Gama, a i një këtu t'i punë? Po, po, këtu i na. Hajde, du mitro numra, bashkë përse më ka shumë apë. Po, po, hajde. Hajde, qa. Hajde. U, ka të kanë një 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 Pacientja është rast i rëndë, ka psuar komocje cerebrum, që do thotë trunditje trunit. Dhe për një Pajca, kohë, çka ka psu? trunditje trurit, edhe për një kohë kujtesa nuk do t'i kthehet, nuk do t'na një asnjëne. Wow, fucking është rast hell. Shumë i rëndë, është rast të rolla. Shka në bu? Të ta zhyri? Sinan? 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 Një sinona, dy sinona, tre sinona. Vetëm me operacion kjo kujtesa i kthehet kësaj. Çka po thua? Vetëm me operacion. Me ashtu ky operacion me po. Edhe shumë operacion i rënd. Sa zgjat lutna? Zgjat deri në 18 orë. Wow. E çam me bë? Çush me bë? Ku me bë? Duhet me bë operacion po. Nuk e kisha bë operacion këtu. Këtu e kisha bë operacion në ordinancë private. Pse më ka mos ikto? Jo, këtu s'pon kurse se. Shkon gruaja dom. Ani veç, po t'lu, në pej zotit bëne, sa ma shpej gjoja i qare, se jashtë me din operacion, ja pështin morën, në me qëta parë si në ona, zës... Jo, bejte, a gja shesha pa im zhidin, për kalëzën asa rapet t'lu, në? Veç pak, është shumë kom problem me termina, këtanë, është shkoa, po kom shumë pacient, a presin rrë, po shmorën, të më t'lu, në bënë zhidin, diçka, është shpër, ma si kokët njerës mirë, atër me këqur diçka nesër ose mas nesër. Apo vetë pak, jo që po du me t'u lafdu, veç as jem, edhe ka luftu për qitë Kosovë, edhe babi jem, dhe kej familje. Po me gjenërat a fliu e jem, po që morë të sa pare dhe... Njerës të mirë, atëherë pe bojmë nesër, 1900 euro, po pja u heki 50 euro mas i kokët njerës dhëtë një, atëherë mundëni me pru nesër në garaj të teme, ordinancën e kom garaj. Fucking kill, a komën si t'lu da vje një 300 copa një hek? Jo, është problem, është Më falë një sinan se unë që t'ashti kam orë baleti edhe më të të më shku në kërës. Shqimi ma vodhë. Ura shqare, këm jetë me shqit kjerë. Dybe me shqit e kjerë, në shqit jetë se ki. Pasha lafimë ku me shqit kjerë. Paloj s'ki me shqit, se plok po. Do me s'poqet, shtirë po po, për shesu me ljopën. Kuj sa është e ljopën njëri? Për shesu me ljopën. Pa, jesi po ma shumë se 5 njëra, jesi të folë. Pa, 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 shumë shpikirë të në unë si pa që ki mu që ditë veç mjë një pashkëpunim. Kusht ta bjenë mërë 5 njëra? Pa, tje është e kusht e bjenë. Ekskurzion Tiron, Shkode, Vlorë, Sarandë. Pra, une në zanës të dashur parti ku marë, e ju më sarëni për nesër, merë një buk me veti, i merë një teshat, edhe ujë, gjithësësi se është shkogja rrugë gjatë, edhe ke më knoqa. E hajtë pra, ditin e mirë ju esni ta shpi shpije. Ditin e mirë!
Kujtë, kujtë, kujtë. Nuk o kujtë, po, balbal. Ta, atë ljojtë, ta, si zemë. Dhe një që me fash nuk ija ty marrë vesh, ligën plase. Se më që më marrë vesh tjene, po qaj di ju në tripin me ljopë që kanë. Ua, kur që bre thjeshtë, ligë den pazar, edhe e mon ljopën me shi. Emnin një kina ljonë, sa, hakun një kina ljonë. Ate balë, që e përdar vita, qëre. Aloj për din që për shesim duke. E nina, edhe të vinë gjinja me ble ljopën. Ti bon pazar me ta, edhe video në prrrr, ka dole edhe aferona e të përzina. Hadi bal! Edhe të përzina në pazare, ta rriti qmimin. Shpër në kopë qmimin që shana duhet. Qikas? Pe kuptej tripin, dhe bëhan, unë e të e shqit ljopën, ti vjen këshie babi em, edhe unë e bana kështë për ta shes ty. Pa shvar babi, më shvar mi që së mje! Blerës jom, hadi bal! Pe di tripin. Unë jam blerës, a i vjen me ta ble, unë e të rriti qmimin, apo meri besh? Për me ishte gjinën ma shtrejt me bli. Pa shi qari për di tripin, atër më përta shisha ty ljopën. Po nuk ma shet mërë muzën plose. Ku, ku ish? Ka dalë mërë njërë qa për nëzirë palinë. Ljopës, kuc. Pa që shme më nëzirë e këtëre që nëherë kalëzu. Qem sus? Po nuk. Që shash ta kalëzu me prëva bre? Zmerë vesh më plose. A, për di shash tripin. Edhe ljopë u të ranu. Edhe ljopë me plose. Kuc zemë, kuc. O zët, a dhe për mirës me kom femra, a në qëto femra së kona në bugur, ku zët, a dhe kur i epi në lojmet, a më fëndi po kur i epi në lojmet? A një pat? Shja, vesh, une kur du i epi lojmet, se ju kom thonë, jo në gjitha detë nësi epi lojmet, vesh, ku ka në i lojme rëndësi, kur ndodhe i tërmeta, në i bombë atomike, përshamu kur ti, më shani Irani, përshamu në Amerike, kur ti në luftu në i epi lojmet. Pasha i edhe, po së vish për ratës speciale, edhe plus, unë jim kanë manekene, të të vjetë në kanë manekene, ka të lëmutët, shë pas të gjakur? Se shikeri. Normal që njëm shikeri. 8 vjetë më konë manekene, 8 vjetë venin e parë këm posë. Plus që marrë me spët. 3 vjetë këm posë venin e parë pesha trona, kështu me building të atër me bo. Shërë. Pasha zotin, plus shëritin e zinë karate, edhe plus boxë që 2 vjetë një më rejë. O sot, atë shumë jo me sukses. Qa ta të e ki këtë vi? Ma në mal. Adë adin kënë e kam dashni? Kënë? Vedëm kënë. Kënë Hajtë e poshtë, hajtë. Ajë pëlqerë muzika? Po. Së në basari ju më pëzirë në telefon. Ani të firë në telefon. Asha sotin që qëta është të marë telefonin, të kazi numrin e plus mesajat. Unë e dalë me ta. Asha sotin, unë i shkri dhe tekse si nalit. Që më të thotë? Atër, se unë ty të zhjodha, me të minë ndërshat që mu ma, kështu që kanë. Që shkeshë, së mërë vesha? Asha sotin, po. O, ne. Jo, ande. Jo, vetë po fëmijë. A ne pëlqesëm na kaj kafe, Bina? Ane, ana kështë fa, ana kështë. Po, unë pasha zotë, jo kështë një dyra. Hajtë, kur qështë pun, dashni si kjena. Qërdi me, a shkë qështë omoni me nëzona. Jo, s'pa në atan diqka. Qështë pjot e diqka, bërë direkt, më s'këshin e me zgjell, se në jenë një kërkur. A për në vesh? Allana po zgjellëm shumë. Shumë po zgjellëm shumë. Qërë e rikë, qaj që atje, o mështëria, që po vje me ta ble ljopën. Hop. Ti, jam onë sa jena marë i vesh. Une, po ashtu jë mështëri i cili vitë përzina në pazarë. Edhe me jarrisë qmimin, apo mërë vesh, nga mirë, pëso që në pazarë mësë me bona emocione. Do me thonë, unë jam babi Ljopit. Jo, ti je Ljolmis Ljopit, po ti je gazda i Ljopit, ti qëfar babet i Ljopës. A, dhe pranar, bosi. Ti je shet Ljopën, a i vjen me ta ble, unë e vita rrisë mazorin, edhe kopë në qmimin, apo mërë vesh. Qës... Hajde për mësus, hajde. Së më përjetu kësi sene, ka dole dhe ti. A mërë vesh? A më i me fishtu në begjës. O, këna ndash, vesh me se habet që atu është me thonë, hajde. Ne shkojnë për para. Mirë dita vre djallë. Ko se o vesh to? A e lodhë? Urna? A e lodhë? Jo, a i një mirazi? Që e mirë. A po lodhash? Jo, jo. Urna ne? Sa pe i thuk t'i vici? Urna? Sa pe i thuk t'i vici? Qëfar ladike? Ti t'bash për më nërvaj, sa shte edhe me dash me blese se pishman i bi. Qysha, që kjo veç për doke ta? Kjo tre vici a i ka më barkë më spari, më se ofendoj ljopën. Kjo është ljopë e Danimarkës, i ka 800 kila, edhe i ka veç pak më palë, i ka 4 cici, zdia peshe. Qëre mirë, 2 i qesin makjatët vogla, 2 makjatët maja. Sin qëresh pëthom, ti bëm pa plëm, nice, shumë. Edhe, shumë ka karakteristika, e ka pas një plak në Danimarkë, është si me donacion u ardhë, fjatë jetë, me aeroplan. Shumë nice, shumë është e urë, shumë është e pjake, i runë edhe kafshira. Kështu do mos kujdesit për pula, o shumë happy, kështu me gjic nuk gjic, ama me vra vran, apo kujton, pak brinat ja kom shkurtu. Qa, për që se e bujt është?
Nuk po të një njerë, se kur qelet e she. Po mirë, po sopi e thush mimin e fundit. A di që është i agji? A i e serios? Serios? 1900 fundit e ka. Edhe ma shumë ose më gos, t'lutna. Po thush se pak. A di më veç e të pra, 1900 fundit e ka. Mirë dita, Ljolli. Mirë dita, urna. Veç pak se kam një një mështëri. Edhe qështu. Në falë nështë apë të përtina, pazoj. Ja, s'po problemën, veç të këshyri. So e kohë gjokun bre, që kjo ajvan? Gjoku një kohë, dhe kjo 200 litra gjak i ka. Ja, so e kohë hoken. A, so kushton? Po. 1904 fundit. So, dhe? Edhe për kë ka kismet për ty, se shumë për dojka. 1900, dhe? 1900 fundit e ka. Veç një plak e ka pas. Olte, kë ka. Nga, sinqerisht për thëmë, sa jeni ndzej qështu se unë e shkaj qëtë ashti? Pasha shpirtin e nonës, që si hajboni më s'ko kuën që kjo. Jovën e kalume e kompo vitin një unë e ka hjek për 3.000 euro. A e din që të rasa? Po që e di se këtu e në të laboratorit. 3.000 euro ka pas pazo njëri. Po janë të laboratorit, të laboratorit, a janë të laboratorit. Që kjo është të laboratorit? So hargjan kjo. Që kjo para në i hanë 2 kila ushqim, a 30 litra qëndrë, ku ke pabe, ej, fucking hell, këtë ku të mbosë. Jo, në tëta, këtë vesh da një morë. Për me fitu një mira për blejën e në vend. Ha? Për blejën e. Kush, sa globi kia, po këpëtëm, veç e kom një rast spital. Një teze, kom smu se kur se kësha shiti, sinqerisht pëtëm. Kur se kësha shiti? Jo, më të qënë e blejë me një rani. Veç pak të menora një rani, sinqerisht pëtëm. Veç pak të menora. E, po te ke qitë në pazorë, s'ki isha menor. Si me qa menor, që ja, po thunë një mjena qënë, veç, sopo mjetë. Jo, që... 50 për t'jegi. Qure, që e ku i gjitë? 500... Fucking... 1000... 1500... 600... 700... 800... 900 që, 1900. S'kam 50 me t'i këtuj, aja... Po thua? Din sa për nën në shkoll? Po ne din 4 mas dite. Ok, njeri, ok. Na e ditë mi qenë. E, a jenë pare për një me? Po për një me janë. Po, të skruzionit në zonë, sa vjen. Po, s'ko derë se unë ja këthej këty në kësa të shes lopën. Ja, pe bleni me, ha? Po, jo, jo, ne. E, ka dalje, s'pare të në zonë, sa ve? Po, bre, ja këthej bro në këtyne. For, no, minis të jarësimi të atë, lojsh të atë njëri. Thanks, ha? Që më hojre një po. Ka, be. Vaj, dara, dara. E, shumë për më ime, da? Molli e kam me më marë. Dara, dara. Ku cikos të rejt, vjen. Hai. Hai zemë. Dara, hai, dara. Hai, ditë të mirë, hej. Hai. Oshkej. Shkej. Shumare fulleran dje. Shumërëm shtinë ashe qare me rajt ashtu. Jo si të dani marë, kësë jam makijatë të voglet maja. E guha e të rektis nuk ka as dina, Simon. Apo ashe qare, po ja bënë në film njere, se kur me shqit për shek ka janë, me që ka janë. O, lohi, në rrugë shaj biznes, pa e bleni kam janë vishë, a mi rritë të me dolë me shqit, në unë në gjena me akoj. Po, vishë harro që ti shes me që të shmim, që të në që të kushte, ha? E, po të rrugë, ka. Jo, në dani marë, kësë nuk thashtë, dhe vetë, po atë shkojmë të doktor rritja shvejmë porta, i kje paret. Ka fol më njëri. Pse apo thua që me dekte ta gjyqi martuar është edhe njëra? A qysh martuar miq? Martuar me ta bën, po çfarë martuar me pra e po. Fam ke kishë ma pa sinqerisht bëu, kishë martuar është ti gjyqi me lula me kët, po të mund. Jo, po. Fal, qëtu ka qenë teta jem, teta Gjyli u kanë? Po, po. Gjyli u kanë qëta. Masi pacientja nuk është aty, po? Edhe historinja pas kanë hekë, sigurisht është në morgë. Mbje keq... Ku është? Ku është? Në morgë. Ku në? Mbje keq për humbje në ju, ju shprej në ngushlime. Në morgë është, në morgë, po. Qysh mërë në morgë, a ju kanë qëtu gjatë të tri? E kam një operacion të bëjamave një kanktare, po pret, e ju vazhdoni në morgë atje mund të gjeni. Të ta gjyllja e gjafdesh, u shku të morë një babi jam, e ka prejt qilën me dorë, u shku në marë kë ka dek. Jo, e le. Po... Dhe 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 dhe
Ti s'ki faj, a gjashic. Faj, këm une. Se une e bona krejt punën me arderit e vdekja të të zhjili. Unë u qova si budal me ata fmi, tu kap me ata bishat vogle. Edhe erdhë. Dirit e vdekja të të zhjili. Ok, faj. A shiqare kam faj, une. Ok, faj. Edhe faj, jem ki ashtë e vdekune. Më falë të ta gjili. Unë s'kom pas. As mami, as babi. Ti e kon mami jem, babi jem. Ti e kon mësusi jem. Ti e kon angel jem. Ta alushkën. Ke pas qef, më mësu gjithë shka për fshatin. Ti mi ke mësu pula, ti mi ke mësu kafsh, krejt. Ke pas qef edhe likin me martu. Pa nuk o vare. Vdekja jote të ta gjili, likin e ka vo. I let që vdhejo të ta gjili. Peace forever. E më gjyën, e më i fishnike. So se anë nuk më doshtë, me të thonë, në këtë dy e anë nuk të kom thonë. I nati të kom orë, që më këtë rathuë, ti e kom doshtë mu e me më për cjele, jo në ty më gjyën. Këto duër më thafshin mu. Pita shtizë ke pas. Po edhe me gjyllë më shumë të këmë doshtë e kërë së këmë thonë. Po ty të këmë pas nonë. E ty të këmë pas babe, vlatë dhe djallë dhe qike të tënët. O zëtë. Me gjyllë. Më malalë. Se shlo shumë bukë. Ke gatuë. So shumë, këta është të më ke shtërëngue. Ta shpedikën e pas në pozë, kërëve me gjyllë. A të shesë, po kom që vishmi apo aftyre njerë dhe me puthë. Jësë më ishëm shëse amra me mishëm. Please. Po, të shumë të shvija, e dojmë, e në reshim, e përqofim, e ratojmë. Ajde mojë të djojë. Të duhet të të gjili. Shua të avu të zemrën. 1900, 3000, 1100, po mjesin. Muj me shku në deti, me gru, me shqipdunen. Zemën të unë të, lora jam. Dara. Që në ndodhe që kja dhe shetë? E, Djoll, jam qështu. Diku shko dalësën, e diku shko dek. Sme kuptej tripin në spital muzikë, e nërë. Oh, spital muzikë, o kjo minet për i morë zë fshimët. O, të ta gjyri, kjire i ljojsh një muzikën tani që ke dalë gjithmonë. Shume. Edhe kja dhe shetë. O, ljo zonë, e të janë një. Kërre, bolë, kërre. Kërre, bolë, kom dalështë. Edhe oftyrën një më ka jasho. Kjo e bishpak? Kushe mërgë? Oh my god! Që më sa ftyre? Kushe mërgë t'i bi? Se ftyrën, do është këma mirë këse gjyla. Rahmet që jetë të posë të shumë në gjene. Që sotë ku ka dhe kështë gjyshin dhete ka. Sinan! Sinani! Mbe kudra? Që të liki e le? O, ta ho
atë losë ku këfil dhe ta gjili. Oj zemër, vërë shë blaka ty të këfil. Ku jena? Të kom dhëmë da jo kipi gjenit i dele vlatë. O, haqishish, o doktor, psikolog, sociolog.